Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Prezantuesi një orë shqiptar për përballet me disa probleme, bëhet fjalë për Alaudin Hamitin, I cili ka përfunduar në spital për shkak të alergjisë. Ka qenë vetë ai që nga ambientet e spitalit ka zbuluar disa pamje ku duke me sy të enjtër dhe të skuqur si pasojë alergjisë. Qështu kur të kap alergjia në mesvere, ka shkruar ai. Kujtojmë se Alaudin Hamiti është përzgjedhur prezantues I edicionit të parë Big Brother VIP Kosova.